Kur të hinë Albin Kurtin në parlament, njoni me morë qetkën, tjetër m'ja shi këpucat. Veç një është. Kryeministri është. Albin Kurti. Albin Kurti është numër 1, për mendimin tem, edhe e për momentin veç ai është. Po edhe ata në atë mënyrën e vetë, janë munu sa kanë mujtë, ama për momentin, ma jaftë kë, për sot tem nuk ka, as që ko me post, moje me, as që ko me post, bile. Ti po thu që Albin Kurti është patriot, po pse rinia pe lshojnë Kosovën? E, po, Pse s'pi bën ai me nejt në Kosovë? Po, është o gjithë, nuk mundet kë për kaq shkurt, me i përfaku e do me thonë atë s'mundet, tho kë e shkurt. Këti na i vynë s'poke edhe dy mandata, me një mija, për me pru, me stabilizu edhe mon papunësinë edhe shumë tjera, amo i vynë edhe dy mandata me pas. Për ndërnera, o gjithë, mundësit, për momentin mundësit janë, nuk ka mundësi ma shumë, se nuk ka, s'është ekonomia e zhvillume, për pensionera, ai menimin e ka të gjithë për mirë, po rrethonat e bojnë të vetën. Në Europë, person ma të aftë, unë çka e kom po deri sot, kryeministër ma të aftë që të në Europë s'ka. Hiç nuk ka. A s'ka me pas? A ju edhe as s'ka me pas. Po kjo është nxërë, kjo është nxërë pej të vetëve dhe pej shkive. Kjo i ka dy por shkije në shpinë. Po qysh njerin e aftë, dhe mon, qysh njerin e aftë, sy me sy dhe mon mu munue me shkelje, me... Mos me la me përparu. Po, mos me la me përparu. Qyre këta, kur të në Albin Kurti, që po tash njeri të folë po vinë aty, këta o dëft, kur të në Albin Kurti në parlament, njoni me morë qetkën, tjetër m'ja shi këpucat. Po, edhe me bo aplauzën aty, e kur t'i shu ul Vučići para tina, ju kishin dridh këmbët. Me pa pas përkrohen, si në kohën e Enver Hoxhës, që e meriton, o shumë i aftë është. A menoni që mundet m'ja dalë edhe vetë edhe pa opozit? Në valla, që si vëna, ka me fitu, i ka pas 50, tash ka me fitu 70 e kusur. 70 ka me fitu e. I kisha urue, jetë gjatë, shëndet, edhe veç për para. Me qëtë punën që të e tregu vetën, veç për para. Edhe, unë për veti pa, ai ka shumë, veç unë e adhuroj shumë.